28 nëntori edhe këtë vit në Shtetet e Bashkuara e Kanada erdhi me një sër aktivitete shpërndarë të ditës së flamurit, 109 vjetori i shpalljes së pavarësisë së Shqipërisë. Shqiptarët në zonën e New Yorkut, sipas një tradite, e nderojnë këtë ngjarje historike me ngritjen e flamurit kuqezin në qytetin e New Yorkut dhe qyteteve të tjera Chicago, Detroit, Boston, Philadelphia, Stanford dhe Toronto në Kanada. Gjatë ceremonive qëndrojnë dy flamur, ai shqiptar dhe amerikan, për t'u valvitur krah njëri tjetrit. Për të mos humbur asgjë, abonohu në kanalin 5 minuta Shqip. Shqiptarët i konsiderojnë Shtetet e Bashkuara aliatin e tyre më të ngushtë, që nga mbështetja e presidentit Woodrow Wilson për pavarësinë e Shqipërisë një shekull më parë, deri tek mbështetja më e fundit amerikane për pavarësinë e Kosovës. Ngritja e flamurit kuqezi krahati amerikan në shtyllat e ndriçimit të bulevardeve të këtyre qyteteve është për të kremtuar edhe një marrëdhënie të veçantë, si dhe idealet tona të përbashkëta për lirinë dhe demokracinë. Në këtë rast në rrugët e New Yorkut në qendër të qytet lagjeve në Bronx, Brooklyn dhe Staten Island, ku edhe më së shumti jetojnë shqiptarët, zbukurohen për disa ditë me flamurin kuqezi dhe atë amerikan. Edhe këtë përvjetor të pavarësis, vendosja e flamujve kuqezi është bërë mundshme nga iniciativa disa vjeçare e Zotit Mark Gjonaj, kryetari i këshillit koordinues të diasporës dhe njëkohësisht këshilltari i bashkisë New Yorkut, i cili është edhe sponsorizuesi kryesor me kontributin financiar edhe me atë të disa veprimtarve të tjerë të komunitetit. Kjo je bashkësis shqiptare këto dit feste edhe një ndjen tjetër të krenari son komptare, kur këto dit në prak të festës e madhe të ditës e flamurit, kemi për të par këto flamuj kuqezi, duke u valvitur për kra flamurit amerikan, si një falenderim për atë që ka kam bërë Shtetet e Bashkuara, thot Mark Gjonaj. Është jashtëzakonisht e rëndësishme për shqiptarët që të vazhdojnë për të festuar kulturën dhe trashëgiminë e tyre, ka deklaruar Gjonaj.